Të dashur miqë, mos haroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Producentja dhe gazetare e njohur Dalina Buzi ka qenë ftuar së fundmi në një intervistë për Top Albania Radio. Dalina u pyet për opinionet e saj dhe sa banorëve më të komentuar të shtëpisë Big Brother VIP, ku si gjithmonë Dalina foli pa dërashka. Për sa i përket Amosit, Dalina u shpreh se është konkurrenti i cili nuk i pëlqen fare, teksa e konsideroi deklaratën e tij për Luizin një të folur alabakësh. Gazetaria dha një koment edhe për Olta Gixharin, për cilën tregoi se ka një shoqëri të vjetër me të, mirëpo duket se loja e saj në shtëpi e ka gënjur. Sipas Dalinës, Olta po ngacmon konkurrentët e dobët dhe po tregohet emocionale, ndërsa shtoi se Olta nuk mund të bëjë dot rolin e liderit në shtëpi. Një tjetër pyetje që u drejtua Dalinës ishte patjetër rreth çiftit të mundshëm, Luizit dhe Kiarës. Sipas gazetares, Kiara nuk ka ndjenja për Luizin, megjithëse shtoi se është e vështirë që të kuptosh ndjenjat e një shenjë britjapi, që në këtë rast është Kiara.